Prandaj na prej kushteve të imanit e kemi alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah. Ata cilët besojnë në fshehtësinë e Zotit. Ngjërat që logjikisht janë të pa pranueshme me logjik. Ky ka qenë edhe devijimi i materialistëve, i komunistëve. Ka qenë kur ata kanë thonë na besojmë vetëm ato që shohim edhe që prekim. Ato që shohim edhe që prekim. Edhe njëri kish pas ndodh që kish debatu me ta, tha unë e veç i besoj asaj që e shah dhe që e preki. Qohët kjo edhe i mshan me një drungë, edhe aja nisë me bërtit me thonë po më dhamë. Thoj ka i së për dhamë, jo po më dhamë. Deri sa këshin shku mu anku të gjukatësit, të kadia. Tha po më dhamë, tha më kara, ndrungë. A është e vërtet, tha po. I ku më ra. A ne? Po tha nuk ka vërtet që po i dham, o të rra. Tha këtë e më pralla. Shme dha pralla, tha po më dham mu. Tha ka të zama dhimëtën, ta shah. Ose ta preki. Tha smoj me ta të regu dhimbjen, se e tha përderi sa nuk e shah, ose nuk e preki, nuk ta besaj. Qysh po thush ti, që pa pa unë e gjenetin, gjenamin, zotin, si besaj, që ashtu tha dhe unë e ty nuk po të besaj, pastaj i tha, ti qenë ke i qmendur. A i tha, nuk jam i qmendur, po, je, jo, s'jam. Tha, atër të rëga ma mendjen tone. Ta shën, ta volin, ta shën, ta preki. Po tha, unë e tha, nuk moj ashtu, tha, po unë e me veprat e mija, po foli, menqur, po eci mirë, po vepraj, që linjeri meqëm, për që ta jam i meqëm, me vepra më kuptojsh mua jam i meqëm. Tha dhe Zotin e kuptan tha që ekzistan me veprat e ti. Ti tha po dhun jam i menqëm se po di me ecë mire me fol mirë. Po Allahu që ekzistan që ka kryu këtë qjellë dhe tokë e djelë e yje, hanën, trupin e insanit, nuk po besan që ekzistan? Prandaj, këto gjëra, kur përmenën, na du të me lanë anash. Logjikën edhe më u kap për argumente. Sa dojnë letojnë ata pralla, s'ka problem. Nuk ka problem, vjen dita që ti ki më bind me qëto në thojza prallat të cilat ti për i akuzan besimtarë të se për ju thu.